5 orë me një video të radhës mas 2 javë pushim. Mas java në lori, mas klit. Javash lejnë. A Arnold, si e të po këtë lo? Mas klit. Masklit. Malit. Malit. Qajo, malit. Sklit. Ale, se tash jam pi gjumit. Tash jam pi gjumit. I pi gjumit është, edhe, nuk ka pi... Pa gjumit. Unë e përdryshe du mi ka të të shka unë jam malë, ka se... Ti e kisë pizda. Me shtë në kemi menut që jam James Bond, jam a jo. Jo. Wow! Dhe drivula. Njëra të shkue, në struk. Del të rejt edhe më në autoban. Mas pet me në rauvu. Mas e në putë një rejtë për unë. A? Kejt, një mejtit besoj këtë të dhe për unë se 13 vjetë në Google Map ka punu. Uaaaaa, 13 vjetë, 7 vjetë. Ja, një me kurdo të një mejtë, qik ne të adhish që e kjo punu. Ale drejt, ale drejt, ale drejt. Ale jam shu si ti drejt. Veç drejt. E tash, gjena të shku në struf, gjena po në rezervim të një hotel aty, edhe gjena me nejt disa dit. Kime laku që këto në majt? Laku ame lo, shkaj, kur të thosë është tim dhe kanë tëjë se këna të shku në shkaj. Oka, më dojnë në kanë thua, baba. Jo, në të foli hini, ja. Në të foli hini. Hama. Po, edhe qajnë në të zhjetë. Kallë të e ugo njerë, ja. Ajde, mos, s'ka shka, unë në autoban është. Ku bet shkel për me shkel, ti më shkel e mu. A, ben që to, mos të lëngë atë qëto që dalë në udhës. Qa kjo bleko? Sko nevoj gjami, sko nevoj gjami. Pëtë! Ej, më shuj që ati ngrusht, më shuj ngrusht. Po ti, hik be! A ta fshi gjami! Hik, ko ti! O, hik be! E kena fshive dhe la para dy mullë, si jelë. Hajde mja. Pëzdiro. E, nuk e dini me farë në djenje, kina hinë të ashtë, më ndarisht ishme të ngu, dërkojnë ka sërish vjetë marës, sërish vjetë brilli, kina më i dengusht. A, ma, një me, kina hinë të filmë, ka vdo alë gërë që shumë djejë dhe pashtë dhe? Degë është shi, sturën në lëndina, anë, i dengu që të kongë, i të shku, i të po hazëm, pa e të marrësh, për mas të je, të atër ty të nga, nërë të kjerë o plani, bagashi, po kamasha, po me aldi i asene i lis i lis për luft i lis unë e kape ma një par gërshan dhe një bilushke dhe a par më shku nëse në diskotek ku? Në diskotek le të shkove shni lafta fa unë dhe luftoj me ti bashk rinja të shkojnë diskotek një shok jemi, ja për i ke regull për me shku në strugë është, në thonë, gjithë shi që i kinë strash më nalë. Kështu që obligimin qytetare që unë venë lorë, si ta shofsh këtë video, më nësh me pushu i qenë. Se policia të nalë shtu të ta kejnë me hangër me këtë cilë, strasha jo. Më shpë ma. E të shku. Edhe, vetë disojën i me më shenë një këtë konta, du. Kina mëri. Pa? Kaze. E ka arru e pasaportin, do të shka. Në kufinje në me për struk. Qaja? Ama kërë një njofë shumë, një bëmë nga i. Ja ta qazën. Qazën? I perizaj. Dhe e në shkaj. Interesant qazën ta e një pëshim. Kuna me kita me shkaj? Hej, jo, së të të shkire. Kina arë, jena tu shku mu vejsh, se thënë, në 2 orat me bo qekinin, asa aty është...
11:20. Në kanë vonë këto sendet, për me shku në Aquapa. Në thonë, njoni për neve në zdinë mu lotë qëtu. Di. So me nësi kush, njoni për neve qëtu zdinë mu lotë. Duhet me majtë për dore. Qaj që ka mosk, po. Hajde. Ej, pëse vetës një durë të naltë? Êshtë një pasfikimi këtu historik. Po, historik, i cili... Nase, kështë ka thërës këtu? Për dhomen tuaj, krale... Ooo, krale! Në ora... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dhe pa kufi numra, mund të hani bukur të doni. Kur të vini këtu, këtu të izgrevi, këtë ishim një të kuqe. Vesh një 4 vetë e në me të ma vetë. A di pse? E kena ndru dhomë, se na njoftën ato bosat ati. Ja, se na njoftën. Bëlla pa vëjtë. Kena parë kusi. Gjoja. E kena marë dhomën. Kina ma? Mbretri e dhomë. Po, se i nga mbretër. Jena mbretër. Kësori kësa i natës. Kam të kjer pak me rejnë, sa që mjo arktu juve. E bletëm një latë ma vetë. Se e kuqë. E kuqë. Qe, i ma vetë. Pin të kuqë u transferu ma vetë u bano. A i që thumë kuqë ta? Po. Një me? Po. Ja ti marrë ta shteshat edhe. Me shku të mbretria jo. Tash dalimi është që kur t'hajna buka ato na apin edhe kështu në ndroj lugat gjdo kaq me t'bukës. Më bone edhe të nërë edhe me hinë sobën e mbretërve. Kënë artë në bazen. Si punëm baustel atë tiri. Ashtu. Se, e, du t'i ke bo basi ka t'i putja 3 zonë një që menjë. Mire. Detalisht t'i ratu zonë pesh. Kërgoza. Se ti po sa më pasu. Ja. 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 Ja.
Alko gjesti. Hajde, një, dy, tre. Kërë mullë qutë të shkjo e bordha të animejt javoni të shkjo si tornado. Jo me kjo për pagumo oti. Pagumo bo oti shumë ngushtë të shkjo e fort. Majte hinja të kjo. Shkjo e bordha të mullë qutë. Kërë atë e tornado. Me tornado kërë. Shumë shpesh të nga shkjo. Hajde, hajde. Okej, okay, se që një të e pat tash kena dalë edhe pri aqua parkit. Këto djel moshat janë këto. Jena të shkue. Salat nuk e kena bo check-inin për asyje se në djora thënë check-init. Tash jena të shku me bo check-in. Edhe me shku në dhomë pak me bo naj sen. Edhe me hongër naj buk nështë ta. Se me pushu naj sen pak me bo se kena bo rrugë të gotë edhe hiq pa pushim. Okej, okay, jena ardhë dhe të dhoma. I kena lonë të ishat ketë kujt i kena bo do tripa do sene. Të kjo video nuk kene me po shumë. Të kjo video nuk kena me po shumë me kalzu për shumë se qishë është dhoma ose qka përmbohë dhoma. Kena po një video tjetër se komplet qka ka dhoma dhe me thonë më një me po. Më një me shku të video tjetër me po se të cilja dhomi në tunaj qka përmbohë dhoma. Edhe aja vlejnë me lejtë të kjo dhom. Po. Ama pak a shumë, shpejt mu i mjau kalzu. Shpejt mu i mjau kalzu. Se që shtu, të kaj, të gjerë, bëtë. Kjam kalzu, shpejt. Roki. Këtu. Këtu i kena dhomë, një dhomë qeter. Këtu i kena jacuzzi këtu. Këtu. Që kja mune, këtu i kena një bëtë. Shpejt. Ta. Shpejt, balkon. Ha? Që shtit e kalzë? Këtu e kina edhe një gjakuzi. Këtu e kina për murezit. Adhe këtu e kina këtë pamin. Pak umë kalzu shpejt. Këtë se që ka për mborën. Ama se një kryesor se umë kalzu alo. Qërë është farë vazën e kina këtu. Skultura me vazën e përzime. Opa. Nese. Zi kastrulja. Hajde shti. Ej, e di shka e kam një ide. A shkëna në plash. Edhe shtetat shku market mi, blej 2-8 dhe mi i këthin vend që mos me pahujt ma shtrejt sek recepcion. Këto është 100 euro a gjesht 30 dina. 20 dina. Vëllaj se demore 100 euro i marone. 500 euro a ujt vëllat. Ska, edhe shamponat i vedna. Kena arë qëto mu la pak.
Kjo e ka emrin Drini i si. Ki e ka Drini i barë. Oh, gjeqë. Dhe ka rjedh fjalla Drini i zi. Merë në të diskutojë. Se janë qëti do Drini dhe janë zi. Po, e pa, hajtë, t'i gjo. E atë i pëtë ashtë e ura. A, dhe kësi. A, dhe kësi. Njo ka njo. Hale, do you? Do you? Wuuu! Jo shumë vena. Poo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 
te ka një dialog me vo. Du të me pripa. Qa dialog? A e ki me ranë si shumë? Për një dhe dhe ca. Një. Pas po të krejit. A e po të krejit. Pa dhe gjallu. Pa qërmetja, unë jam në sere, të në struk. Jena ka datinë? 27 mëjtë. Kësha sugjeru këtë juve që një matë vogli, që e këshenë e laudinin, me pina këtë shisha, po kësha sugjeru më së lepit se për tëjtë nuk ka e shnetë shmi. Kësha qam ka bëmë që e pita të mështë. E të e piketat dhe gaca në kamë. Jeme, një me, pini, alko... një shije që jam e mental që e mira, vinë, vinë. Era këto live. E, me su më të. Live në Instagram, këtë ato që... Kalashti, prit. Këtë ato që su më kanë follow në Instagram, shkoni bëmë një follow në Instagram, Alaudi Mustafa 0. Edhe, një me të lockdown ti. Po, që këtu ka me qita Laudini, e qetë. Zbesoj që e qesë. Po, Ali e qetë, edhe... Alaudi Mustafa 0, shkoni bërë një follow. Po, banëm një follow, se të po du mi bëhe, 20.000, ajde loqë. Dizoplej i meritoj. Hajde, shtu që, priti për me një doje i mraba. Jo. Atëherë, për krejt juve që do na bëni follow në Instagram, në video në radhës emri juaj do përmendet në video. Kështu që shpejtoni dhe na bëni follow dhe pritani emri juaj ku do përmendet në videon ton të radhës. Faleminderit shumë, shihemi. Kino në hotel të është për asyje se... Dorë kam do këtë hazër. Shka i ime të fosë? Kështë mundur s'ke po vlapi në agilis. Masa pina e rrë. Dorë gëmë du të me ngrën. Du të me ngrën. Ta shumë i shka kam e pasë. Se një me t'ja moni shvec ka masa. Qelte, ki ja moni shka të dush mosh me hangër. Kem kona për hotelet forta dhe di si shka. Po. Për qatë, si jam si arka që s'ka hangër, s'ka dalë pitem halva. Kështë që kuptoni, sa do pak, e dini ju që sugje me i po. Halve. Shvec ka masa. Ja. Ti me ditë shumë njësën. Ska në që është shtash. Kamerës edhe u deshtë paka shumë i qizu me telefonë.
une kështu punu diçka në kompjuter. Për të cilë s'kum flejt alo. Edhe do shtë edhe me përfundu videon. Kështë videoklipi ishte kjo shpëse që ka përqim. Mësarani me po like, subscribe. Ajte pojnë një subscribe krejt. Shimi video të rodhës, kje se keni